Sudje prap, mirëmëngjese. Se ta bëjë falu, tani. Mirëmëngjese. Përshëndetje edhe për juve. Prej nga po na telefononi? Nga Suedia, jam në gjatë. Vjen shumë mirë, zotrinë e gjatë. Çka mendon për temën që po e diskutojmë? Kryesisht, zotrinë e gjatë, thirrni për tema që keni mendime të sakta, edhe kështu që më tregon çka mendon për këtë pjesë. Thash, ti jam telefonuesi dytë dhe ta begatoj pak në thoi sa emisionin. Vjen shumë mirë. Na e begatoni zëherë. Cila është mosha ideale për martesë? Po. Mosha ideale për martesë është kur ti plotësoj kushtet. Bravo. Ta cilat kushtet vinë këto? Çka në kupton ti plotësoj kushtet? E para është ti jesh i pjekur ose të arrish, domthon pjekuri psikologjike, ti jesh psikologjikisht i përgatitur për martesën. E dyta, domthon duhet të kesh kushte ekonomike. Mhm. Edhe, domethën e treta, para se me hyjnë martesë, njeriu nuk duhet me mendu vetëm për fillimin. Mm-hmm. Duhet me, që zakonisht njerëzit gjithherë e mendojnë vetëm fillimin. Mendojsh pak edhe për mesin edhe vazhdimësinë e martesës, mm-hmm. që mos me pas ta një plasaritje, keq kuptime, kejt ato që po i diskutoni në studiot. Po. Dhe me thonë, kjo është ajo që me ndojmë, dhe me thonë, nëse tash une, them, unë kur jam martu, me që ajë telefonu si të regoj, mur, e unë jam martu, gogja i ri, dhe mon 22 vjeqar, jam martu, mm-hmm. jam martu pare se të vijë në Suedi. Mm-hmm. Po, edhe tash kur e kujton, me ndonë që ka qenë e duhura mush, ose idealit të e pas parasysh që po besoj që së bashku, keni kalu shumë sfida? Po tash, unë kur jam martu në moshën 22 vjeqare, nuk jam martu që dikush ma ka imponu, sepse unë vetë jam njëftu me nusën, mm-hmm. kemi shku një kohë, dhe më thonë, edhe... Po tash, kur unë vendosa me dalë jashtë, ishin rrethonat e tila, atëherë tash ishte një farë kufizimi që dhe më një farë kushti nga familja nusës, që tash për me bo këtë punar, kjo me ty, jo duhet me u martu, edhe kështë që ne vendose me u martu, edhe pas disa muajsh, erdhë në Suedi. Po. Këtu tani kemi kriju fëmin, do me në fëmija në kanë linë tre fëmijë në Suedi. Mm-hmm. Po, edhe pse jam martu në moshën 22 vjeqare, nusja pak më e re, do me thonë, nuk ka pas, do me thonë, diçka të qudeshme, nuk ka pas, do me thonë, konflikte, kemi kalu tepër mirë. Po, a mendojnë që ka ndryshu tash koha, si po besoj ju atëherë, mas pare s'keni pas asë rjetës sociale që ishim të diskutu tash për momentin. Po e vërtet, do më thonë po, tash edhe thona që më këtë tjera, mm-hmm. kanë dyshu ku, natë njerëzit pak normal që sot duhet ju pështaten edhe rrethonave aktuale, mm-hmm. nuk është sikur më përpara. Njeri sot duhet tjetë pak edhe shumë ma shumë i emancipum, i kulturum, do më thonë, gjithër të i po, do më thonë, shoqnin, trendet, apo do nuk duhet tjetë shumë i kufizum, shumë tradicional. Unë nuk them që nuk jam tradicional, po i kam krasit shumë tradita që nuk më kanë hynë punë dhe nuk më hynë punë asoda, po kupton, nuk më shërbejnë diçka për mirë, po kupton. Po, më kuptoj. Faleminderit shumë zotrin e gjatë edhe një herë, kënaqësi që ju patëm. Faleminderit, respekt, në gjithë të mirë. Ju pafshim ditë mbar. Po.